E merda! Seria Garfield. Was er noch? Was jetzt? Bitte mehr als du. Dhe sa e mirë apo lodhesh? Nga tjetë, au lodha jo. Valoj, që ka pak shtu ka shpia, je mirë ti apo lodhesh? Ka kje kështu? Që kesh me hek të bërlëk shtu me kolica jo ka pune ka borre, që të hek atë dhe jo gjumë asë atje, që është të punë shpis, apo lodhesh ti, a je mirë? Jo, jo. Që është pe kalane? Kur që është pe kalaj? Pse për qa? Se për pikë qepit. Qa më kjo bërë kështu i dëshimt? Pa jo, më rëzesh, pa që... Qysh pa jo, brezesh, qka po kuqesh? Jo, jo... Qe shka po thëm? Po? A, unë i prom të shpia jo të një muzikë sërbesht. Shpita me muzikë sërbesht, a? Aj, zote, më sërbof, më rëzesh, pa të të që shkibi jo kemi nëti. Nga qa po thëm me pes. Mos më shqit mu pa të vjetë se pasha tuk e qjel me bo me të një jetë tuk, të ngu muzikë sërbesht. Dyve që i kia, pëshet ko që i kia, në gjepë këmë vitisht dje. Pa e ti beze që valojnë ti ke hek gjatë luftës për nga veç pak, nashta thmija pa hire e kanë lëshue. Po që është për thmija muzikë sërbësht? Po pa hire të lipë në kanale kanë gjetë që atë se kanë ditë thmija që sërbësht. Nuk gëtë gjanë se dhe thmi ti kia shkia të hepes. Qa se ftyre kia, pëshet shtu ka kush ftyra. Pa e ti beze që di valojnë për sens këmë po për se. Qka bes sef se? Po në dhejtë shti hopes. A pa vjetë takta i do bëk? Me kanë me më hongër bëk, me shpiona? Qa është ajo në bërë atje? Pa tom lithmi, vë. Bire këto! Meja. Pisi, dreshe, qka jeti. Vesh që nëtë një ty. Par tom e le mirë, eshe ki nevoj në isen. Eshe mirë, pra thmi. Qa kësen? Tom e. Pisi, thlesht, ta përshë që po shumë, leko i sërbiz. Qa për kërë i kratësi, sa? Po një mëtë janë. A të këmë tom, mësme pi tom e lë shkive. Po valoj për zesh thmija pas ka mor se kanë këshyrë. Qyrë thmija të ja, dhe që thmija me pikë si tomë një bohën që t'nika e pis. Shka pëthu me bo? Qyrë shka pëthu? A s'ka Kosova bët lep, ha? Ma shumë ka lep se gjenë. Ja, pisi, dresi, që me bohën me tra me të ftyrës. Që prej sotit veç prëdhime vendore kemi me morë. Nga që pëthëm? Pasha shpirtin nëllës për zhjallin dhe e shti, veç edhe një herë sa të zita zonet me një dishka. E di për zesh ta që punë e shkive. Qka punë e shkive? Kuna pithu punë e shkive? Punë e shkive, Ilmija për i shia. Po? Ilmija për bë biznes me shkije. Ilmija nalda? Po. Veç më se thuj që thashë, në Allah hile. Nëna! Hajde rrim. E moj kaj sove, moj ritme e zojna. E peshin e vjetu atuj. Presu lëtojna, peshin i vjetë e para kojnë opit. O, peshin vjetë, o në grykë në topit. Wow! O, ku je o i nona i shqiptari, ku janë shkjet, janë shkunë cërëbi, hajde, hajde, o qëtnika. Oaj se koj zëva, oaj ne po velika. Ilmi! Oaj Ilmi! Ilmi! A këtu bro, asë qërë! Oa dilë më të mëgjëfë aty, oaj Ilmi! Dilë ka! U jam zërë! Për që ka, për? A mujtë e vre! A po më shefash, po? Po me fëta dreje që një dreje para pulla, ty me në di zhaqe, të i të djelë, ty e njek. Jo, arush është. Po penzo. Ej, vazërë nuk, arush. Tja, po më një që po thiri. O, ty me në një lave, a i njeri një me mërë. Pa e që ka pa? Pa, zesh burri, kuje, bre. Tu nga tjeta? Si me lojë, si me dollë ti para, o me të viti të i. Qështje? Mije. A po të filon me ta, jo? Alloj, kur syshë, më lëtë. Qaj, kënë gjithë të syza, si gjilëtherë? Më lëtë, ha? Si gjilëtherë, qaj, kënë gjithë të syza? E, ta më shazamë, në gjithë, figuaj e konë osëllë. Dili, bre, për mi vetë. Dili? Pa, përdën, se... Sytë e pisit e kiti. Qka, qa po më kjeshë, shtu? Alloj, me, shku më s'me kjeshë, me si, që agarit është të fërë. A, po, për në telefonin, po? Po, pëse, apë të vyna? A, e të mirë. A, po, ki val? A, po, më ose dush.
I kujna kjo numër 063. Qire, jukë më pëtel. I jam një zesh. A telefon shkive për mona? Pa nuk po kam qaurë, për zesh, petit mua të rangjëri për jetë, për duhet me full me to se këta atë pete kësë në kallën. Që ilme, me kam po full sërbishti? Qysh me ka? Me kam ke full sërbishti njerëzë më kanë kalzu mu që po full sërbishti Zabeli. A po të pështjelët, a s'po të kujtohet, a? Alloj, me kërkon, bre, të zesh. E me kanë po folë 063. Motra, bre, dhe e ko 63 mës me hargju. A motra po të folë sërbesh, po? Jo, ma, po të zesh, a po shakarit e sha? Qyre, qka po të thëmil me? Ne detë më më kanë një këta, të përshdit, kom folë, milëron t'im thiri me telefon. Po, e me shki e bedjes. Ta dhe që të cup tuket që me tha pe plena, jo. A e ditë që na qa këna luftu me hek shkijet për këtu e të ti? Halo, dolavere me shkije? Nuk, jam të po, prezidesh, dolavere, po kështë gjyri që da tuk me ablesi me akuat nënën mësë më këthy kërë mo. Pasha, shpijet e në nësil me, që është ka pëtë thëmë? Oj. Veç edhe njëherë një vejteje që je ka fti edhe shme shkije edhe je ka bët dolavere, kryet sa kisë këmë të do. Ka dhe, prezidesh, qa pëndzesh? Në që dorën pëtë thëmë me? Ate, ate hina pina, na i qaja, na i tërë, buka, hajde. Nuk hionë me ty, po kape ke telefon se ti e qenë edhe pes. Ose. Ti me shkija ke njësë për përzin. Për qa këna luftuena? Ta më prezesh kem luftue, dhe o kom luftue, po. Je ikë mblo, si qenë ke nejtë. Ja, bre, dhe blo, të hamë ku një farë lufte, o. Luft me ikë bëthëm, po. Zesh, më shumë zesh. Qërët, qëllme. Ha. Hupa ma shpej për syve, veç edhe një herë behë, po të bëjë veç e një që ke folë me qëtë me lëradin, pa sha shpijet e në nësë krytë këmë të do. A umërëm vesh? O, prezesh, fort bre, je nervos do me të mytë në vre, uza. Es po thëm, hopëm për syve. Ani, ani, zesh, ani. Të shpojen, ja. Es po thëm, pjes të thivët. E, mërë, zesh, Allah, i kohë me të më. Ani. E, mëj kohë, sërë, fërë, mëj bukërë. Kumë pru në mërë këto aje, normalë? Qa? U pasha, zotin, as dhomi, sa ka ka këgjita, mërë edhe është. Të në ardhë me nejtë, ha? Dhe ishë musma këto, kur të marrë të ishtë atëherë, o kryt. I ku përëm, lërgo, mësë më prekshë. O kryt. Dhe, a di që mundet me ka... A di që mundet me kalu dikur shësajtë me napo? Ka dole, o i gjithë. Mundet me kalu dikur shësajtë me napo. Në shtani... E zama... A për një mërë dikon? Hë? Pinit? Qo shkujnë, qo për shkujnë. Oj, kësove më i rrit me zojna, pesin e vjetë të i presullë tojna, pesin e vjetë para kojnë opit, o pesin vjetë të në grykne të opit. Ah, Serbia i shtrigë. Ah, Milosheve që qenë. Ah, nonën e shkive që shpirtin fit ma faqin. Ma keni pas mu. Wow! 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 Uaj, se ne bima i shtrike vjetër. Kinko e sojnë qa e do të bajsh tjetën me ushtrime e polici. Ua kjo ka sofa maj përmësi. Para njër me të maj mule. Do një amo. Ua, ku më di që këte e shkijet pasha zëtën.